Ruotare shkues, po takohemi sërish në emisionin e drejt për drejt për voja që frymzojnë me të cilin shoqërohemis do të hënë brëma prej orës 20:30. Javën e kaluar kemi folur për problemet e fazës së adoleshencës, ndërkohë që sonte do të përqëndrohemi tek vetë adoleshentët. Në këtë emision do të flasim për problemet me të cilat përballen adoleshentët, komunikimin e nevojshëm prind adoleshent, ndjenjen se askush nuk po i kupton ata, pavarësin apo imponimin ndaj tyre si dhe shumë të tjera. Lidhur me këto, fillimisht do t'i përcjellim disa intervista të zhvilluara me qytetarë të ndryshëm, si dhe me psikologun Liridon Aliu, e pastaj rikthehemi këtu në studio me të ftuarin ton Hoxh Enis Rama. A menoni që mosha adoleshencës është një mosh ku është ma fështirë me i kuptun, është a trindë? Po është normale, dhe mund se kuha dhe mund vetë kuha adoleshencët, vetë fjallë adoleshencë është që nuk është ta mund me kuptu ta mund është. A keni pas që fështirë si vetë, është a me u marë me një adoleshencë ose me erritë nëse keni pas fëmi ose tafërnë? Jo, nuk ka dhe rasti personal, po njeri dhe mund me pa që ma tuti dhe mund nështë. Cilat më nëni që janë pengjesat, nështë qysh mi uqos adolescentit e qka pengon qëta për mi uqos një triut? Po, spori janë kushtet ekonomike, dhe mund që ndikujnë mas shumët, dhe mund tash realiteti dhe mund adolescentit për morën rrugë të kësia shko ku krejti kushteve, dhe mund që të për ndikujnë që si janë kushtet, se me qenë kushtet a e dhe më shumë shkon shkolluat, e sene mos mundësia kushteve ekonomike a i mërë të rrugë. Krejt devijon e kësesana dhe është që kërëna. Përveç kushtëve ekonomika, a menon që nështë a mungon edhe bashkëbisedimi me të këshillat e kështu prej të prindve ose prej të ofrëmi që në matë rritun? Po, ajo kuptushme është po realiteti, vetë fjolla, kushtet ekonomike ndikojnë edhe tash edhe prindit nuk koko do mund për këshilla, për kësesane do mund me qysh me gjallë me menu, jo mi këshillu shama fëmin, se s'koko. Qysh me ndoni se po qasën familja ose ta fërmi ndaj adoleshentave, kur ata janë me një fasë që janë shumë, nuk muj me qenë vendosë, nuk janë shumë pjekun, kam fillu ndryshimet e tyre emocionale, qysh me ndoni se po qasën rrethi ose familja ndaj tyre? Se di sa është, dhe me thonë, e mjaftushme. Unë kujtesi nuk mjafton. Po në bashkë edhe bënd vetën, dhe me thonë, njërëzit e në zorë me punë. Që edhe unë, po thamë, në bashkë jam edhe pak për kritikë, po. Tu e pas për bazë, dhe me punoj të në ditën, kam ma pako që të kemi edhe me ta, dhe me thonë, me që se të shenë të rritër. Po shë një anë tënë si i qysh, po menën se silën me adoleshentat? Unë menej se jo mjaftushme mirë, dhe me thonë. Në është ashtë A mendoni se adoleshentat janë ashtu vet në një fasë ku është shumë e shtirë me i kuptu ose me u marrë me ta? Po shijet, dhe më thonë, unë shë edhe këtu, të shqitja librit. Shijet sepse, dhe më thonë, ata vetë moshe t'yre e banë që ata nuk jenë mjaftushëm, dhe më thonë, të vedishëm. Përsa i përket e librat, a kërkojnë diçka më ndryshë, ndoshta a vrenë tek ajo fasë ku adoleshentat lypin diçka më të specifikuar? Po sigurisht se lipin më të specifikume, dhe më thënë libra që u shkojnë për shtatë e dirinis, me që hatë, po. Për në ndërta cilat këshë mund me qenë që më të kërkun për i kësaj faze? Po, kërës qështë këto libra psikologikë, dhe më thënë libra psikologikë, po me ndojnë se unë ndihmojnë, dhe më thënë, mi gjithë se unë se di sa unë ndihmojnë, kështu në jetë, po. Në përgjësi, prenderet gjithmonë kanë vështirësi. A mendoni që adoleshant nuk për i kuptojnë sa duhet shëqënia, nuk për përmbushin kushtet aty në, ja vetëm në aspektin material, po dhe në atë që bisedon dikush me ta, kështu me rrallë? Mendoj që po, edhe mendoj që përpos elementit të një konfliktit gjeneratash i cili ka egzistu gjithmonë, edhe në kohrat e prindve tonë dhe të gjyshërve, stërgjyshërve tonë, tash egzistën edhe një element i ri, një moment i ri, e aja është zhvillimi i hofshëm i, thejme, i teknologjis, i industris, e cila po ja u mundësën adoleshentëve trive që të jenë në nxarje me
ngjarjet që po ndodhin, kështu që ai hendekun mes gjeneratave tani më po vjen duke u rritur. Po sigurisht që është vazhë se nuk është për kujdesja nivel për atë mosh. Cilat ishë një si pengesë nështë që janë në atë qasje ndaj adolescentëve? Po, sociale, ekonomike, përgjësisht. Përgjësia institucionale, më kujdes për shtresat e rinis, në fazën bashkë thyrjes në pjekuri, në zhvillim. A keni pas problem ju me fëmijët si adolescenta? Jo. A mendoni që shoqënia nuk po mundet me kuptu sa duhet adolescent? Po shift, për para kanë qenë rrethonat ma ndryshe, tash teknologjia ka bot vetën, kështu që kuptuat që interneti, telefonat, sene, këto, ka ndiku shumë. Realisht faza e adolescencës është një periudhë jetësore, është një fazë e kalimit mes fëmijërisë dhe dhe thënë fazës ku personat janë të pjekte dhe të rritun, një fazë kalimtare, kryesisht në literaturë dhe ato që ka menohim psikolog, me ndohet që filon rrëth moshës, nikon 12-13 vjetë dhe përfundon me një proces që quhet krimi identitetit, e që me ndohet që duhet me përfundu nikon rrëth moshës 21 vjetë, dhe pse ka teoricien që kanë thonë që kjo është nikon dhe 25 vjetë, ose dhe më tutje, po gjithsesi ka individualitet në këtë proces, dhe më thënë, jo krejt rastet, ka një fillim edhe një mbarim të njëjtë. Adolescenca është një fazë e zhvillimeve të shpejta, edhe fizike, po edhe në nivel intelektual dhe emocional. Shpeshherë është e vështirë për adolescent me i përballu këto ndryshime të shpejta që vijnë, edhe kanë problem në situatat caktuame me vetimazhje, me marrëdhëniet me bashkëmoshatarët, me gjininë e kundërt. Shpesherë problemet lindin edhe me prindë dhe të ajo ndjenja që bota dhe tjertë nuk janë të i kuptu. Ka një tendencë të vazhdushme për me pas një nivel të nalt pavarësisë, ndërsa në situatat caktume ka nevoj për ndimë, sepse gjithsesi ata pretendojnë që duhet me pas nivele më të nalt pavarësisë, ndërsa prindë të mendojnë të kondërë të në kësaj. Me gjithat më problematiket jenë rastet kur kemi një mbyllje në vete, kur nuk flasin me tjerë, kur kanë të razim emocionale, ose një situatë ku ata njëhen kesh me vetën edhe që kanë, me thonë, mendime negative kryesisht. Gjithsesi që regullimet të sjeles përfshirja në aktet dhunës ose në thyrjet ligjeve mujnë me qenë ma serioze, abuzimi me substanca, po nuk do me thonë që gjithë adolescent mujnë mu përfshi, dhe me thonë veç një pjesë e vogël e tyne janë të përfshim në gjona tila. Problemet me shkollën, dhe me thonë mos dëshira për me i vju mësimet ose një ramje e shpejt në suksesin në shkollë, dhe të numri i lartë i mungesave ose ngacmimet mes bashkëmoshatarëve mujnë me qenë probleme tjera të adoleshentëve. Çka duhet me bë është me menaxhu mirë që të ndjenjen e tyne për privatësi, dhe me thonë matë naltë dhe marjët vendimeve, dhe ato që ka ligjërish lejohet dhe që ka prindjën gjendje, dhe me thonë me menu që është e shneqme për ta. Duhet mu gjetë një mes mes kësajna, sepse edhe marja vendimeve për adolescentët deri në moshën 18 vjeçare dhe mosdhënia e hapësirës mund me kriju personalitetet që kanë me pas të vështirë shkëputjen. Dhe me thënë, kriot një ndjenje varsisë dhe i bënë personat ju të gatshëm për me marë vendime në stadet caktume tjetës që janë të rëndësishme për ta. Në anën tjetër, dhënia e lirisë të prume mundet me qenë shumë problematike, sepse mundet me rritë rrezikun e përfshirjes në sjellje ju të mirë. Me gjithat, që ka prind duhet me bo është me ndërtu një komunikim pranuse dhe të mirë, dhe me të një komunikim dyan shumë, ku se cila palë është në gjendje me ndëgju palën tjetër mirë, sepse nuk udzojnë me qenë komunikimet një anshme ku prindi fletë dhe adolescenti ndëgjan. Prind duhet me qenë tap me ndëgju problemet, sepse frika pse prind mujnë me ragu një mënyrë ose në tjetër, ose në këtë rast kujdestar të klasë, ose më simëdhëndës mundet me i shty adolescent, me i shtyp problemet, me i shmong, me i mohu, ose mi mbajt për veten, që në situatat caktume mund të me shku me një stat ku zidhja mund të me qenë shumë e fështirë, ose mund të me pas pasojat në alta. Tjetër shka që ka duhet me ndërtu një mardhonje të mirë të besimi të dyanshëm, ku premtimet mohën për i të dy palve. Dhe mbajtja premtimet duhet me qenë, kjo vlenë edhe për fëmijët, jo veç për adolescentët, kur jepet një premtim qoftë për në i dënim, për në i shpërblim, për në i qështje caktume, duhet me umajtë. Dhe me të në adolescent duhet me mësu që sjellja caktume, qoftë pozitive ose negative, ka pasoja caktume me cila duhet me u përballë. Me gjetë një mes ku edhe ata duhet me u binë që jo për gjithë shka janë në gjendje, sepse kjo është një fazë që ka disa vite. Nuk po flasim për një ose dy, po 12 dhe 21 përgjithsi duhet me u rritë gradualisht.
çka nuk durojnë është mos respekti, edhe do të thënë ideja që tjerët nuk janë të i kuptu vjen shpeshherë edhe për ata, sa ata menojnë që ka një konflikt madh gjenerata, se dhe kohën kur prind edhe mësim dhënë se persona që janë afër tyne kanë përjetu adoleshentën, kanë qenë kohë tjera prej asaj çfarë këta janë të përjetu, gjithsesi ka një të vërtetë në këtë pjesë, sepse gjonat kanë ndryshu, shpeshherë prind pe kanë problem edhe me i përcjell, do të thënë për shkak se adoleshent po janë shumë familiarizuar me teknologjinë e re, me zonat caktuar, ndërsa prind janë shumë mbrapa në këtë farë pjesë, disa pe i prindve, po si mesatare po flas dhe problemi qëndron pikërisht këtu. Do të thonë që prindet kanë probleme i përcjell. Në rastet caktuar kur ka probleme më të mëdha, duhet me pas çësje dhe me kërkundime e profesionistëve. A mendoj se duhet me udhon më shumë liri kreativitetit të tyre dhe me i lënë më zhvillu, do të thonë deri në mos ku është e pranueshme ligjërisht. Po them se është një akish pojt me bë më shumë. Gjithsesi ne kemi çësje të tillë ku shpeshherë në deklarata publike dhe persona që janë përzet kemi një premtim që rinja është e ardhmja që ofrohen mundësi të mëdha, po unë nuk e shoh që ka ndonjëfarë mundësi shumë të mëdha. Edhe unë them të e pas parasysh nivelin e zhvillimit ekonomik që kemi në një shoqëni që mujë me thonë me përgjithësi të plot që kem pas një krizë të vlera për shkak tranzicionit, për shkak luftës, situatave që kanë ardhur mbrapa. Saj që janë normale, kemi një rinjë jashtëzakonisht mirë. Dhe me thonë, është për te pritjeve që mujmë i pas në situatën që farë ne jemë. Nëse i shohim duhurit negativit dhe përqindjen e tynin, mujmë me qenë në është ama tulltat në region. Të e pas parasysh dhe me thonë nivelin e angazhimit edhe pjesëmarrjes vullnetare tynë në aktivitete, unë i qmoj i jashtëzakonisht shumë. Dhe me thonë është një potencial i madh me cilin mujmë të punu, të e pas parasysh edhe numrin e madh të adoleshentëve që i kemë shoqëni, dhe me thonë kryesisht jemi shoqëni me një përqindje të lartë trive, po çka është problematikë është punësimi i tyre, domethënë dikon veç 64, domethënë 64% është niveli i papunësisë të moshat 16 deri në 23-4 vjet. Unë mendoj që duhet me bë më shumë, domethënë gjithsesi duhet me pas programe këtu mund me qenë shkollat që mund me u marr me dukurit që mund me qenë problematike mos me injoru. Janë organizatat jo qeveritare që janë të bë punë të mirë, po që mujnë me shtu punën në këtë rast. Institucionet duhet me pas kujdes të pjesa e punësimit të trive, sepse është një fazë ku krijohen shprehje e mira të punësimit dhe është e dhëmshme nëse kjo 64% ose 65% mbetet te kjo. Dhe më thëmë të një nivelli i nalë që ka mundet me hupë, dhe më thëmë në qatë të ndjenjën e optimizmit dhe nevojën për zhvillim të trit. Nëse kesh mi pas një përfshirje fillimisht në punë vullnetare, në praktika profesionale, më vonë edhe në punë me pagesë për ta, kishte qenë shumë më mirë. Atëherë pas këtyre intervistave, rikthehemi në studio për këtë temë, sonte do të diskutojmë me Hoxhën Isramën. Hoxhë, selam aleikum dhe mirësevdhët. Aleikum selam, kemi së gjë. Hoxhë, pam disa përvoja të ndryshme nga qytetarë të ndryshëm, por edhe nga vetë psikologu Liridan Aliu. A i përshkruan fazën adoleshencës që fillon nga mosha 2-13 vjeçare, vazhdon edhe pas të 20-ave, por ajo që do doja t'ju pyes, a duhet ne të merremi me këto probleme të cilat u cekën tek kur fëmia hyn në moshën e adoleshencës, apo duhet t'i paraprim dhe të jemi të përgatitur, qoftë prindrit, qoftë adoleshentët, të jenë të parapërgatitur para kësaj moshe? Fillimisht se i përket ose i anës profesionale që ka të bëjmë me përsaktimin e moshës, kur fillon e kur mbaron dhe simptomet kryesore që e shoqërojnë fëmijën apo adoleshentin këto faza, padyshim se i takojnë profesionistëve dhe atyre që janë të thirrur që shkencëtarisht me i dëshmu dhe me i vërtetu këto sene. Mirë, po flas ka aspekti fetar, jo vetëm përball adoleshentit, po ne si besimtar përball çdo ngjarje që na pret duhet të jemi të gatshëm me u përballu me të. Andaj gjithmonë na para Ramazanit flasim me u përgatitur si me kalu Ramazanin. Dhe gjithmonë themi përgatitur për Ramazan para se me arë Ramazanin, nga se Ramazan ka zbatim të planit, nuk ka planifikim në Ramazan. Padyshim. Gjithashtu kështu themi për shkak të namazit, na ka mësuar Allahu xhallahu ala që u përgatit, abdesi është kusht i namazit, po të mos ishte namazi, abdesi kur obligim nuk bëhet. Mirë, po është bërë obligim për shkak se është një lloj përgatitje e domosdoshme që me pas një namaz cilësor, e kështu më radhë. A në fetërësht është e kërkuar që ne para gjitho përrisije që në pratë t'jemi dëgatëshëm me u balavaqu me ta. Edhe përrisa trajtimi e adoleshentëve është një përrisi e prindëve fillimisht, pas edhe shoqërisë, duhet që t'jemi të gatëshëm para se të balavaqu me këtë problem, t'jemi të pregaditur se si duhet me trajtu.
qoftë duke u informuar për këtë fazë, veçoritë e saj specifikat, natyrën e kështu me radhë, sfida që na presin dhe më përgatit. Qoftë sikur që përmend psikologu me konsultën dhe një profesionist, pa. Me marrë ndihma, instruksionet e caktuara, po qoftë edhe vetë duke përgatit veten tonë që tashmë fëmiu po fillon dal nga dal me dal nga duart e tua, dhe ai ka me kërku një pavarësi, sa i gatshëm me adhon si, ka me pas problemet e caktuara, sa i gatshëm me adhon përgjigjen këtu e kështu me radhë. Andaj, aja që kemi folë vazhdimisht, dhe sa e vrejta të anë e asoj që e përmendë psikologu i ndërruar, ndoshta prej elementeve kryesore që duhet me imbjell të adoleshente është aspekti përgjegjësisë. Nga se ai kërkon pavarësi, duhet t'i japim pavarësi për aqë sa i kemi dhonë edhe përgjegjësi. Andaj, ai vetë pasaj ka me caktu nivellin e pavarësisë të ti, kur e dinë se pasaj pavarësi e ka përgjegjësi. Por në qofë se fëmiju, për shumë, dhe kështë ndodhë të adolescentët, ata kërkojnë pavarësi caktuara, po përballë lirimin nga përgjegjësia. Do të thotë, ata presin që t'jenë t'lirë, të pavarë në veprimet e tyne, në vendimet e tyne. Mirë, po kostën e këtyne vendimeve, duhet me pagu prindë pasaj. Dhe jo ata. Andaj duhet t'i tregojnë paralelisht, domethënë ti e merr pavarësinë pa problem. Jo sikur të kaluarën, nuk kena më pyet ne si prind për gjithë çka ti don me bë. I lirin për këtë çështje. Mirë po, normalisht një liri të kufizuar, mirë po megjithatë është shumë më e madhe se çka ka pas më herët. Por edhe kjo niveli i kësaj pavarësie duhet të jetë i koordinuar me përgjegjësinë. Dhe shumë bukur këtë na ka mësuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për shembull me disa adhurime të caktuara. Fëmiu duhet të mësohet, ma dje dhe të rekomendohet që të falet kër i ka 7 vjetë. Pastaj pak edhe një shtytje ende më koncentruar ndaj ti kër ti bën edhe 10 vjetë. Që realisht, kër vje moshe adoleshencës, do mund tjetë i gatshëm u balogju me këtë përgjegjësi. Dhe më thonë, ne po të epi mundësin që tash më t'jesh me i lirë to. I po kjo ka dhe përreset ua. Si dhe ki tash më i ngarkuar më obligime të saktuara, që ne të kemi para pregadi që ti me e qenë i gatshëm me u balonqy me këto përreset. Gjithashtu të përshamu dhe edukata familjare, dhe thonë që është mbile e vlerave të adoleshenti, që këto vlera pastaj e luin në rolin e një menagjuesi, e një loj timoni që i ndihmon me u orientu në natyrën e jashtme të shtëpisë një adoleshent. Për shembull, ndoshta tashmë si pasojë e daljeve, si pasojë e kërkesave të caktuara, ndoshta ka më u detyruar edhe me gënjy. Po. Për shembull, ndoshta ka më u detyruar edhe me bë veprime të pahishme. E që ti me të gatshëm që në këtë moshë mos të rrëshqet drejt veprimeve që u përmendën që mund të ketë edhe nështëta dirë në atë mos të ketë edhe shkirit ligjit, për shembull, që mund të ndodhin, ne duhet të japim paraprakisht edukatën familjare, që si adoleshent pastaj mos të jetë i udhëhequr nga emocionet, mos të jetë i udhëhequr nga ato forcë e reja që tash asaj nuk po din thjesht çka janë këto, por të jetë i formuar paraprakisht mbi bazë të vlerave të caktuara që ato e orientojnë. Ne kemi cik për shembull edhe në takim në kaluar, domethënë se shfaqen kërkesa të caktuara, për shembull të kërkesa që kanë bëjmë natyrën seksuale, që edhe vetë fëmiju nuk këtin që ka janë këto në shtapën, me po e një nevoj, një njoshje, një tërheqe drejt gjinis tjetër, e kështu më radhë, edhe në pëmundësin dhe me e menagju këtë mund shkaktuar dhe problemet saktuar, aftën. Ne kemi pas rast dhe përvoja, shumë rahje në përshkolla, ndonë pikrështë si pasoje e kësaj. Pashamu nuk fëmijët në klasën e 2, 3, 5, zakonisht nuk ndodhë të rahje me syre, si pasoj pashamu dhe përzirjes në dashnorën e caktuar. Se s'ka kësi kërkesa, nuk ka kësi gjelozia mo. Po, nga se mosh është dilë, mirë, po kur kalon këtë mosh, në mosh në adoleshensës, kërkesa për të pas dikenë dhe për të, do është edhe për të përmbush kërkesa seksuale në këtë drejtim, kërkon një partner. Pastaj këtë partner ndoshta shtohen kërkesat për të, apo dhe këtu pastaj krijohen konflikte, rrahje, kam pasë vrasje, si pasojë e kësaj apo. Andaj nëse fëmiu nuk është paraprakisht i përgatitur që edhe me këtë aspekt të ballafaqohet të menaxhon edhe këtë kërkesë caktuar, jo përmes ndoshta lidhjeve të caktuara, po me një menaxhim tjetër që edhe feja na mëson si të bëhet kjo, ne që do të ketë probleme. Andaj gjitha këto janë kuptues se paraprakisht duhet me
me mësu, me orientu, me e formu mbi bazën e vlerëve caktuar që kur del pastaj në botën e jashtme me atë pavarësinë e kërkuar ose të dhuruar së do qoftë nga anë prindve të ti, është i gatshëm që të jetë një individ produktiv dhe i suksesshëm të menaxhon me ato ndryshime që po ndodhin tek ai. Po. Hoxha përmendet edhe nga psikologu se adoleshenca është një fazë në të cilën krijohet edhe identiteti i vetë adoleshentit. Apo janë të kujdesshëm shoqëria në krijimin e një identiteti të mirëfillt tek adoleshentët, qofshin ata familja, qofshin shoqëria që e rrethojnë? Unë mendoj që shikuar globalisht, pa, në shumicën e rasteve, shumë popull janë në krizë identiteti. Ka popull që kanë në udhëkryer të caktuar tashmë çfarë identiteti do të ndërtojë më tutje. Mes asaj që kërkon e ardhmja dhe mes asaj që i lidh me të kaluarën e tyre. Edhe tek një kohë pas kohë shfaqen kriza të këtij identiteti. Qoftë për shembull identiteti kombëtar, a jemi shqiptar, a jemi kosovar, për shembull, me çka tash na e kemu identifikuar të ardhmën, ose edhe identiteti fetar, për shembull, a duhet tash më shfaqsi musliman partikues apo duhet të jetë një veli caktuar i fetarizmit apo të kaq më tepër nuk na duhet. Që në kohë të kësaj pasaj po shfaqen edhe ndoshta tok fjalësha të pakuptueshëm si islam tradicional, islam modern, islam arab, islam turk, këto fjalësh është i panjohur për musliman, është i panjohur për fen islamin përgjithësi. Një islam është, mirë po duhet na me kuptu këtë islam drejt, konform situatave, rrethanave, kjo është diçka tjetër, mirë po jo me e shoqëru islamin me një bisht atje, a do tjetë ashe kjo bisht i ti tradicional, apo do tjetë moderna, apo do tjetë arab, apo qëfar do tjetë ajepon. Andaj dhe kjo është krizë, nështë na vetë të rritu nuk përdim që kam i thonë fëmive, që ka jeti, e qëfar muslimani kime konti. Andaj me nëjë që nështë ende pa u balavacu i riu me kriz të këti identitetin, është na i e shkaktojmë këtë kriz edhe ma tepër, ka se na vetë nuk dim qëka jem, ka hera, apë, qëka du të me konë fëmijët, apë, sa du të me konë fetarë këtë fëmijë. Apë. Përndaj nga ne përshamë ka konflikt pa. Në familje, ku fëmiju e shese nivelli fetaris të ajë du tjetë shumë majnë asë i prindit, prindit thotë kjo nivell është jollë ti, pa mjaftushëm, nuk i përmbush kërkes të mija të fetaris kjo punë. Apë. Dhe prindi thotë jo, kjo është të prim, të po i kërkalu në ekstrem, apo, dhe këtu ko konflikte për shambull. Dhe adolescenti e shesi po i përgjithet në gjërat më elementare, që është formimi i këtij identiteti pikërisht po flasim për ta. Nga se në këtë moshë për shembull tashmë femra kupton se ka obligim shamin. 16 vjet, 17 vjet, 18 vjet, apo kupton se duhet të mbulu, apo do të mbulu. Dhe ai kërkon mbulesë. Dhe këtë nivel të kësaj fetarie prindi se kupton, e konsideron ekstrem. Dhe thotë jo, kjo është e tepër, dhe ka konflikte me një herën. Ne un proces që prindi më të gatshëm që të kuptojnë identitetin që duhet ta ke fëmijët, qoftë kombëtar, qoftë fetar, qoftë çdo qoftë tjetër apo. Prandaj po flasim për atë fetar që më shumë na takon. Unë di rase për shembull të sjelljeve arrogante, me të vërtet shqetësuese të prindve karshi fëmijëve kur bie fjala për përsaktimin e këtij identiteti fetar që duhet me pas fëmiu. Nga se prindi realisht nuk ka identitet fetar. Ka përkatësi fetare, ndihet si musliman, i përket një bashkësie të muslimanëve. Por realisht nuk e ka të formuar konceptin e kësaj përkatësie. Nuk e ka ndoshta të kristalizuar këtë identitet realisht si duket kjo, si duhet me qenë. Prandaj nuk është i gatshëm edhe me ndihmu fëmijën me kalu këtë krizë. Andaj këtu pastaj ka konflikte, ka gjëra që ndoshta po shkaktojnë që pastaj fëmiu për një më me kalu në ekstremizëm, po thonë. Për një më me kalu domosdoshmë në ekstremizëm ku tash i thot babës ti e qafer, ti po mohon fen, ti nuk e din fen, dhe pastaj vindet e konfliktit. E pastaj çka ndodh dhe prindet fatkeqësi, nëse më marr mbyetjen e tyre përgjegjësinë e pamundësisë dhe paaftësisë me menaxhu këtë situatë, shkojnë edhe pastaj çka ndodhin, adresojnë probleme diku tjetër apo. I ka problem bashkë Islami, i ka problem hoxha i mahallës, i ka problem ai i xhamis, i ka problem për shembull shoqënia, i ka problem shteti, i ka faji për të mos shteti e kështu me radhë. Do të më marr përgjegjësi vetë. Nëse na nuk kemi të gatshëm të marr përgjegjësi vetë, sikur na më kërkon adoleshentët më marr këtë përgjegjësi. Për të asyje, po thëmë që identiteti që fëmiju tash po kalen në adolescent dhe po dojnë me pas të identitet caktum, qysh ka me konë aj, do të me konë prind të pregaditun për këtë identitet. Dhe në qovë se ne si prind, se kemi pas të formuar këtë identitet sa duhet, ose për rëndë caktura nuk kemi dash me pas sa duhet, s'kemi dash me pas, nuk duhet që t'ja imponojmë edhe fëmijëve tonë në nivelin që ne kemi rritë aty. Nga se na kemi pas arsye pse kemi qenë këtu, ose për shembull, s'kemë dorë më pas më tepër.
E po fëmiu, nështë ta është të natyrë. Ka nevoj, e po e ndi nevojnë. Ashtë i bindur se duhet me qenë pak ma, ma i ngritur niveli i këti identiteti. Qoftë tash komptar, qoftë fetar, qoftë i qëfar lë natyre tjetër, nëse kena mundësi me e dalu kështë dhe me nda identitetën. Dhe menaj që, mos të përësia ime është që, fëmiu dhe adoleshenti, si kurse dhe tha psikologu nga aspektet personal, vetë ka krizet të këti formimi, të këti identifikimi, pa. Kush është kjo, vetë ka krizaj vetëm. Nëse e nësi për një shkaktojmë, me të verë kena me shkaktu thyrje, të kaj edhe ndoshtë edhe konflikte që jo rëllër po na vinë ankesa nga prind, e qka ti bëjtash, ose ankesa të fëmive se baba s'pom kuptan, baba pom ose nona më refuzon, ka situata të mërshme vekim. Wallahi, nuk janë shpesht apo mjafton një me qenë. Ne di situata raste që kanë ndodhur, për shembull prindë kanë mbyllë fëmin e vet në shtëpi. Nuk e lënë me dalë me shami apo. Ka humb mësim, ka humb shkollë si pasojë e kësaj dhune familjare në shtëpi, për shkak se baba, për shembull, nuk e pranon që fetaria e vajzës të manifestohet me mbulesë. Thotë ja, ti muslimane pa, nuk thon ndroje fe, larg asaj. Me dash me druf çika fen selan. Ai thot po re muslimane, a musliman di këtë nivel? Donc këtu është konflikt niveli, sa so ka më qenë niveli fetarist im apo? Në vërtetë. Andaj se prit nuk din sa do me kon nivel, do të më konsulni as kompetent të duhur apo me vet hoqën. A është te prim në fe, nëse vajza më do me kërkush ami, hoqja e kallzon. Nuk i beson këtij hoqë, shko te hoqja tjetër, se më rëndësi të kush kanë. Ama vetë si të ndush hoqë për shembull, se nëse vajza kërkon bulist, a është kjo kërkesë për shembull e nxitur nga ekstremizmi? Të kallzon hoqja. Nëse fëmijët do mi falë 5 vakte, për shambull, a është kjo e ndinë nga ekstremizmi? Për shambull, a e duhet që me duhet mjë ndihmu në formim e këti identiteti nga se është i rëndësishëm edhe për këtë fazë, por edhe për fazë dhe më të tjeshme. Pa dyshim, Hoxha, përvojat shumë të atregojnë se është faza e adoleshencës, ajo në cilën mësë shumë të fillohet praktikimi i fesë. Po, pikrisht, po flasim për përvoja dhe ne e dim. Sot në përgjamia, për shembull, janë alhamdulillah numri i madh i rinisë së vjetër. Shumica janë trim. Po, dhe kjo rini është në kalim të adoleshencës ose ka kaluar ose është pak më herë, domethënë, këto sillet. Apo ne kemi xhamatin 15 deri në 25 vjet, kjo është përqindje e madhe e njerëzve që frekuentojnë xhamiat. Domethënë, aty sillen rreth adoleshencës. Prandaj pse njerëz po kthehen fe? Ka sa ai në këtë moshë kërkon identitet. Ai kërkon një përkatësi, kush jam unë? Nuk është muaj e kaluara, domthonë nuk pyet për veten, nuk pyet nga se realisht është tjetër mënyrë e njohjes së vetvetes. Mirë, po kur e kalon moshën e adoleshencës, do të them kur kalon e për të, edhe me shpjegimet e profesionistëve, po edhe me ato fetare, domthonë ky individ tashmë kërkon me një kush është. Në vërtetë. Çka duhet më qenunë? Ka duhet më shkuunë? Me kë duhet më shoqëruunë? Realisht, cilat janë ato prioritetet që duhet të kemi në jetën time kështu më radh? Dhe në kërkim të përgjigjeve, ai gjen shumë përgjigje të përshtatshme për të edhe tek aspekti fetar. Shumë feja jep shumë përgjigje të duhura për atë që ai duhet atij. Prandaj nuk është shumë e pandershme për shembull që të ndoshta të shpjegohet dukuria e kthimit të tërë në xhami, për shembull si ndoshta mungesë e punësimit apo të shpjegohet për shembull me faktorin e varfnisë ekonomik me faktorin e për shembull shpërlarjes së trurit me faktor që ato janë më të vërtetë shumë tulta bëhet një krasje me vitin 90-ta në kohën që nuk kanë qenë të stërmbushura kështu xhamit mund të bëhet një kësaj krasje me hoz po në vitin 90 s'ka mund të qenë ndoshta të mbushura se realisht edhe ai djalosh ose ai vajzë që ka dorë me gjithë përgjigje ku ka pas mundësi me e gjithë. Nështë atë një hoqë i gjamiës, i cilin nështë ta si ka përmbush kriteret e duhura, nështë atë pregaditës e duhur, për mjëllon prit e duhur, për shambullam. Ka ndiku vetë rezimi, rezimi komunist? Aja është diska të edhe pasaj, ka ndiku gjithës e është e pa më ushme. Po flasë vitin 90 kur rezimi komunist është mëve se ka pas ndikime. Nuk ka pas ndikime në masë. Po flasë, po e marë vitin 90 dhe vitin 99, këtë dekadë para luftës. Ka fillu me të madha, atëherë më mushja mjetë. Mirë po, ka qenë frika nga okupatori, pa, për shambull, se s'ka mujtë, në kohën i lirë këtë rritim, se kështë s'kemi pasë mësime qenë tirë, për shumë sënë tjera, edhe kjo feja ka qenë një për tyjnë,
Pastaj gjithashtu mungesa e literaturës, informimit, s'ka pas internet, s'ka pas ligjërata në përgjamia çfarë ka sot, s'ka pas ndoshta edhe hoxhallar, kaq shumë ka pas, po ju numerikisht kaq shumë të shkolluar që japin pritje të duhura e njohin e kuptojnë adoleshentin, japin pritje të duhura. Gjithë këto janë faktorë që kanë ndikuar që mendoj gjendja më pas luftës. Andaj nuk mirën parasysh këto ndryshime pozitive tek ne, dhe që këto ndryshime pozitive kanë diku që edhe me ndryshu edhe struktura gjematit, edhe numerikisht, edhe në aspektin e kvalitetit, me i përzakonisht përdorin disa stereotipe caktuara dëvazhdushme. Qka do që ndikën, ato nuk ndryshuin të kata, analista. Në gjithë mënë është faktori i pagesës, është faktori i imponimit, i ekspa... Kjo është në nëqmim. Në minë kërë një thejme se kjo liri, kjo liri po këthejt gjami, si pasu e pagesës, një kam për nëqmim, një kam për fim, vëllaj vetë vetën tona, një për fim, në kimi rinit të til që shitet. Nëse sot për shembull krijon identitet caktuar fetar në bazë të pagesës, ai nëse krijon identitet caktuar kombëtar në bazë të pagesës. Është vërtet. Don kush don mund më informoni që don kush se ka para. Në atë çka kanë bënë. Don kjo dështim komplet i juni si prind apo po edhe realisht është një e ardhme totalisht e dështuar e shoqërisë tonë. E çon nuk pajtona me këtë absolutisht. Mund mendoj që rinia jonë është e aft, edhe është e vetëdijshme me vendos për atë çfarë e merr për vetën e vet. Në është ta diku me diku, po thëmë, ku e dilën e 0.1%, apë tonë, e po më shumicin dërmujtë rasteve, më thëmë të gjitha rastet, vje si pasoj bindis Allah, vje si pasoj e përmbush dhe kërkesa, a i ka nevoj, a i ka kërkesa, edhe a i e gjenë këtu prejnë shpirtnore, dhe këtu e gjenë ushqimin e duhur, dhe këtu e gjenë përgjigjen në shumë pyte që i duhen, që nuk i ka gjenë vendet e tjera, dhe kjo është shumë normale. Për dhe menoj që duhet me analizu gjërat drejt dhe mirë. Po vërtet an pëlqejnë mua, s'u pëlqejnë mua kjo realitet. Hoxh, e përmendin njërin nga shtetarët se shumë prej problemeve të adoleshentëve janë shkaktari problemeve të tyre është gjendja ekonomike. Po tash unë tha, dëgjoj, a është shkaktar gjendja ekonomike nuk është, kjo duhet të bëhet me hulumtime. Sigurisht. Ne duhet të mësojmë me hulumtime. Ne për shembull themi për një punë, është ashtu të di, po ti ku e din vëllai? Sa na ka dhënë, na ka dhënë hulumtime ti na bëfasu me rezultatet e hulumtimeve. Për shembull ataj, natë me qenë shoqëri e hulumtimeve, qendra caktuara për hulumtim, këtë problem, atë problem, çdo problem, letë hulumtuot, letë hulumtuot edhe aspekti i fetarisë e krenia. Letë hulumtuot, pse jo? Me po, me bazat shëndosh atë hulumtimit, jo me rezultate paraprakisht të vendosura, për shambull, ose, por me studim, sinqert, vërtet, hulumtuim, të shikujem që ka pëthoj njerët. U përmenë se mund të kenë edhe kriza psikologike. Mund të kenë edhe këto, mund të kenë. Ama këtu kriza psikologjike, për shkak të vërtetë të parë, pastaj kalet të kjo. Aspekti ekonomik mund të jetë faktor. Mund të jetë faktor. Mirë, po është faktor vendimtar. Ne gjejmë përshtime. Për shembull, ne kemi në xhamia shumë njerëz që se kanë problem ekonomik. Heq se kanë problem. Mund të jetë për shembull shumë ata që falën, për shembull, nuk kanë standard not, kanë mesatar të mjaftueshëm, nuk kanë krizë ekonomike. Nuk kanë krizë ekonomike. Prandaj në qofë se për shambull, këti regulli nuk i nështruan, ose këti përfundimi, se gjendë ekonomike është problem, nuk i nështruan, shumica adoleshentëve nuk mund tjetë regullit i qëndrushum. Mirë po, disa kriza që kalojnë adoleshentët e kato, prandaj kriza e arsimimit, ato. Pa. Ka problem, nuk mësën. A mund tjetë aspekt ekonomik? Mund tjetë. Mund të jetë për shembull, nga se domon nuk i ka kushte elementare për mësuar, nuk i ka ndoshta laboratorët e duhura, nuk e ka mjetet e caktuara, nuk ka investim në arsimim, mund të jetë. Ndërkohë që shikon se si po avancon bota, si po mësojnë dhe po normal. Andaj mendoj që ky shkak mund të jetë relativisht i pranueshëm. Për disa aspekte mund të shkakton kriza, për disa aspekte nuk mund të shkakton kriza, tash varësisht nga aspekti dhe dimensioni. Ndërsa për këtë asoj që përmendëm kriza psikologjike, tani për shembull unë e di vetë nga përvojat me njerëz. Po. Jemi tek përvoja apo. Ka një kokrizë caktuar, vjen të thojë kam stres, kam shqetësim. Edhe sa kur njerëz kanë mëse i ka bëti kush ngjije, msyshe, ata ardhmë këtu kuran. Mund të jetë kjo. Po mund të mos jetë kjo valla, thon. Po. I them shkoj te psikologu. Unë thotë s'kam lut. Po nuk shoh vetë, ata mendojnë vetë një kuç mendet, ka kriza mendore, apo shkon te psikologu. Jo valla, thon. Konsulto me psikologun. Merë usë, me konsultor, konsultor me profesionistë. Po. Kriza psikike, janë një si kurse kriza organike. Si kurse me dëmbar, kurse dhe stresi. Mirë po është imanizuar, pak më ndryshe. A ne edhe e ka medikamentet caktuar, ka hapat caktuar për qëtësim, ka kjo, dhe kjo njëta. A njën, më këtojt njëri pa të tënë një
një për gjematlive, a tha hoqë që më ka ndohë, a tha problema, a tha si bëma kje këmë muslimanë, po hajri i shala, këshpi ha për qëtëse mama. Pa. E da, tërë, po qëka, do si kërse kjo me konë, dole për feje, muslimani zë bënë me, jo, Allah, Allah, kur të ka thonë, muslimani nuk jetën me hapa qëtësimit, nuk bënë jetë, në mëse se e regulan ka blenë pak më ndryshe, po a ka rënë kreca këtu e që ka nevoj edhe për këtë, ka nevoj Allah. A da du më thonë që kriza psikike, e tash këtu njerë si ka qenë duke lujtë, ka qenë, e da tash ka orë në gjemi se që ti u qëtësu, do në pikrish po evoluosim atë që thonë dhe komunizmë për fejnë, së është opium. Komunizmë këtë thonë dhe? Pa. Ne po ju kërsim nga opium, nga droga, andaj po ndërën fejnë. Dhe ku një dhemi se njerë vinë gjemi si pasuj e krize psikologike, apo ose psikike, si tash varsin nga aja që nga duhet me përdur, ne po thimi për feja që nga opium, që nga drog. Eja këtu dhe mërë një, dhe më thonë, qetsuës. Në qetsuës saktuar, apo tëtë mërë një dozë saktuar, edhe qetsuar. Nuk ka kështu Allah, dhe. Nuk ka kështu. A kanë njerës krizat, o kanë krizat saktuar? A i shëran feja këto krizat? I shëran këto krizat? Mi po feja një sandë me kuptu në Allah në ruar. Feja nuk është, dhe më thonë, nuk është një tërsi uzimesh që funksionojnë vetëm për rast emergjente. Nuk ka krizë, dihme e parë është feja. Jo, Allah, feja nuk ka kështu. Feja është një universitet i tërë, i cili e kanë vetë në vetë, edhe aspektin e emergjenceve, edhe të akomodimit, edhe të rehabilitimit, edhe të formimit, edhe të ngritjes, edhe të zhvillimit, dhe gjitha këtu. Ande një aspekt i fejës mund minimu dikujt për krizat e këtur, po jo gjithë mund feja është për krizat, Allah. Dhe na jetu me jetën tonë, pashdojmë me jetu normal, kur kemi kriza, të të më falë. Jo, Allah. Ase shumica njerëz nuk e bojnë kështu për këtë fejnë, ande nuk duhet me shpjegu edhe ndoshta lidhin mes adoleshentve edhe fejës, për shambull, me krizat psikike, se normal është fëmija në këtë rast ka krizat e... Jo, po, dhe tash ka fillu më falë. Ja, nuk është kështu, nuk është gjithë mund kështu. Unë s'paku kështu me ne që nuk është gjithmonë. Po, hoqë përmendën shumë edhe prej qytetarëve, por edhe përvojat me trindë, thonë se ka një konflikt gjeneratash. Trindë nuk kuptohen nga të moshuarit, ata nuk e kuptohen botën e tyre, teknologjisë, trindë ankohen se koha kur prindrit tyre kanë kaluar adoleshencën, ka qenë kohë krejt tjetër dhe nuk përshtatet me atë që përkalojnë trindë sot. Si të ketë një urë komunikimi, një mirë kuptim më të madhë mes, të mos ketë një kësolloj krize gjeneratash? Unë mëne se në nga njerë përfrimin dhe konflikte që si njojnë fare, asë besojmë to, pa. Ama po gëtë që është të tërtovë. Dhe më thonë, mëne që fjallë e konflikt gjeneratash është e vërtet dedikon, po nuk është realiteti do mëzoshën për gjithë dhe këtë. Dhe gjithë mund kështë. Nga se e natyrshme është dhe normale është që gjeneratat e vjetra të bartin përvojat edhe uzimet e duhura dhe emanetin gjeneratave të reja, vazhdim atë utje. Dallimet caktuara kanë, po jo dhe në atë masë më shkatu konflikte. Kja më rëndësime kuptu. Donë, ka dallime. Sigurisht. Donë, edhe me ty kom dallim. Po këto dallime, anë disin konflikt? Jo. Ata na duhet me kuptu dallimin me gjeneratave si pasuri për neve, jo si mundësi konflikte. Andane me nëse gjdo dallim është konflikt. Jo, vëllohë, kush ka thonë që të me kun këtë njëtë. Për dhe edhe ka ere, na nuk dhja me më, nuk kina aftësi, asë mundësi me përnu me ndimin e tjetërit. Me një përdojnë konflikt. Që ku që pëthat, ku që pëthat. Po le të thotë Allah, me ndimin t'i në është. Do më mënoj që nuk duhet dalimet me përdu konflikte. Dalimet duhet me përdu dialog. Dalimet duhet me përdu mirë kuptim. Dalimet duhet me ndërtu urat të komunikim me zvete. Por jo dalimet me përdu konflikte. Si kurse në këtë ras, për shambull, nuk duhet kjo me shërbi si standart, domthon, si standart, domthon, stabil, që nuk lëviz, gjithmonë kështu. Do gjithmonë kjo gjenerat, nuk ka kështu valla. Kjo është e para. E dyta. Dallimet mes gjeneratave ku janë? Në cilën dimension? Janë të mjetet, jo të qëllimet. Të qëllimet. Për shembull, që ti je njëri i mirë. Për shembull, kjo qëllim, një dhe me konë njëri i mirë, i sinqert, njëri i devat shumë, njëri produktiv, këtu e në vlera madhore, qëllime që i sënë njëri në jetën e tijet. Këtu, a ka dalime gjenatër? Ska, nuk bëm me konë. Andaj, i vjetri, i rënjos dhe i mbjell këto vlera,
Dhe këto qëllime tek adoleshenti, që ti ketë edhe kësë një mjetë në vetë. Pastaj, a i arrinë, vetëm përmes mësimive të dvjetërve, apo ndihmohet edhe me anë tjera këtë që këtë tërpastetur. A ne mëne që dalimet e matje për të mjetëve, për shambull, përmen internetin atëm. Pa. Dalim e zënërat atëm. Pa, e vërtet. Ku o kjo dalim? Internet e o qëllim o mjetë? Oshë mjetë, Allah, nuk o qëllim. Pa, sigurisht. Mjetë, që kanë du të internetit? Për mu informu. Mirë, e ata për para, a janë informu? Janë informu. Po pak ma ndryshe. Nështë ta ka informata, pak ma ka dale, pak ma kufizuar, ama ata e kam pas qëllim informimin. Edhe ne kena qëllim informimin. Dhe më thonë, në qëllimin imi të barabar, me ka dalim. Në mënyrë se si po arrim tek informimin, po dalojmë. Për shkak se kandalu domthon edhe këto. A ne domthon që nuk duhet më stërmalu shumë dallimin, din atë mos sa që më kuptu që këtu ka humb edhe komunikimi. Kjo më rëndsi. Jo dallim din atë mos këta sun flas me vetave. Andaj është kemi të sigurt këtu po më të patanazu një komunikim, një bisedë mes gjyqës dhe nipit. Edhe nipi du lut me telefonin këtu kënaq me këtë edhe natë emocioni të gjyqës çysh këni mund më ndër pa varlesh. Po. Të gjyqës çka keni bue pa varlesh atë. Po. Çysh s'ne paramenon nipi çysh gjyqës ka pa varlesh. S'ka pas më çysh çka ke bue ti vëllau. Cila është e përzija? Gjyqi tha e vërtet do që ti s'në kupton që çysh kanë jetu na pa varlesh. A më dhon po e pes çysh pa mundi mërnulla pa bes, pa respekt. Që pa mundi me jetu pa fjalë vërtet, që pa mundi me jetu pa shumë vlera. E ka sikur që pa mundi pa këtu më. Është vërtet kjo punë. Andaj domthon që e rëndësishme është mbjellja e vlerave apo. Dhe këto komunikimi bëhet i mrekullueshëm me gjeneratorat. Kur ka me mbjell vlera, synimi në jetë, qëllimi në jetë. Pastaj mjetet, unë e kam telefonin mjet. Përpara për shkakun njerëzit kanë komunikuar pikodrën kodër, ka partit. Mënyra e komunikimit tonë ka qenë vëllapë ashtu apo. Ka ardhur telefoni, komunikojnë po kanë qenë tetë për një tele, për shkakun. Po. Apo. Edhe është rrit mundësia e komunikimit. Ka është i kratele. Mos më ndonë naçi që na rrit fund. Do të thotë kur vin i paton, kanë me kish me smartphone-un tonë që ne kemi na. Kanë me kish, çao kjo tullë për shkakun kështu. Allahim çka dalë më vonë atë për shkakun. Tash mos më ndonë naçi që na shumë përparum na ata. Edhe ne do të ndihemi ndoshta inferior me gjeneratat të ardhshme. Kjo është vëllai me kuptuara. Unë mendoj që zhvillimi përparimi është relativ, është kohor. Opton, koha e bën trend vjetër. Kjo që shtu shkon gjithmonë duke u sillur. Hoç për fond kësaj pjese u përmend nga vetë psikologu se për shkak të rrethanave të ndryshme në të cilat ka kaluar populli shqiptar veçanërisht ai i Kosovës, ka kaluar edhe në një krizë të caktuar vlerash. Megjithatë, për gjithë ato faza në cilat ka kaluar kjo shoqëri, e konsideron se kemi një rini të shëndosh dhe një rini me potencial. Pajtoheni me këtë konstatim? Po pajtohem. Unë pajtohem që përkundër sfidave, telasheve, përkundër ndoshta shumë mangësive që i kemi, mungojnë shumë gjëra që i duhen rinis, shumë mungojnë, mungon gatishmëri edhe e pushtetit, e qeverisë, edhe e shoqënisë, mungon gatishmëri për të mirë kuptu këtë rini, për të orientu këtë rini, e kështu më radhë. Me gjitha këto, mëna që kemi rinit mrekullueshme, alhamdulillah. Do më honë, ka gjëra negative, ka dukuri negative, suni mohojmë këtu, në kemi në melaqe, ka këto, ka nga njerë edhe raporte shqetsuse që përritet përdorimi i substancave narkotike në përshkolla, ka këto, gjitha këtu janë, mirë po, kër i krason, përshamu me kohën, me vendin, me rëthonat, e shë që prapë se po Allah, brumi ka me ti mira, përdojme, brumi ka me ti prapë, une, vallaj, shë njerë së nështë edhe ka bu krim, pa. Në aspekt saktum ka bu krim. Pa. Mirë po spona është për lotët kërë t'i folë për shalën për një punë saktume. Kështë që ka emocion, ka njërzin të, Allah, ka shpirën të, ka emocion të. Mirë po që, është gjithë është gabimesht në vend saktume, kod saktume, ka logaritë gabimesht në këtu i ka ndonë. Andaj nuk duhet kur që me gjyku vetëm përmes një veprimi, përmes një këndi, por duhet me i shtu këndet, me shiku nga gjitha këndet, me ardhë dhe të një vlerësim. E onë mënej që sa ma gjerë shikojmë, aq ma thellë do të bindemi në këtë konkluzë, e tha dhe psikologë, po e kemi thënë dhe një vazhdimit në emisionin ku do qoftë, se une jam krenar me të vërtet me rinj që e kemi dresë, allo me në arrujt këtë rinj, dhe me në ndihmu që me të vërtet
për mes tyne me ndërtu edhe venin ton, edhe shëqinin ton, për me qenë shemull për botën që qëfarinije të shëndorët me kulur me kemi. Atër hoqë këto do të shkuputemi për pak saster, ndërkoj ju të nërua të rishkuat, që në ranën e rikëthejemi pas pak. Atëherë të ndërua teleshikues, është koha që në këtë pjesë të dytë të emisionit të hapim komunikimin me ju përmes numrit të telefonit i cili është shfaqur poshtë ekraneve tuaja televizive. Do të mirëpresim telefonatat dhe pyetjet tuaja. Derisa të arrijë një telefonat apo vetë se ka arritur telefonata e parë për emisionin e sonte, do ta inkuadrojmë. Alo, mirëmbrëma. Urdhrani. Alo. Jeni drejt për drejt. Po na dëgjoni? Të regjia është në linjë telefonata? Apo do të vazhdojmë me një mesazh nga me një pyetje nga mesazhe derisa të rinkuadrohet kjo telefonata apo të pranojmë ndonjë tjetër. Lexojmë një pyetje hoxh, thotë një shikues sa më lejohet që si praktikues i fesë të punoj në restorante apo motele të ndryshme, thotë. Po tash edhe veprimtaria e restorantëve është e lloj-llojshme, në përgjithësi lejohet, në përgjithësi. Pa. Pastaj nëse ka rrethoni specifik caktuar që bien dash me normat fetare, duhet me shikuar pastaj mund të jetë përgjigje pak më ndryshe. Po, sigurisht. Një pyetje tjetër thotë apo kemi tani telefonat, një tjetër telefonues e inkuadrojmë. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Një pyetje për vëllezhën? Po, patjetër. E kam ne në person familje ka arbohet në Zvecë, më ndodhë një qëllon i kime me vogën në shime me rëgjumë këtë ushin në ndërvazë. A më halal është me ikë qatë kime me hongra, po a haram me morë me gjumë këtë tjohë, që të ushin të gjumë përvazë. Edhe, po shërë shumë të vetë, më në motra më bëllona me sandalë dhe që për jetin, zarku e verët. A është haram në sushin në komët? Kështë të pyjtë, selam aleikum. Aleikum selam, faleminderit për telefonatën tuaj. Tërhoj. Isha bre këtë pikës e parë. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na ka mësuar që jo vetëm një çime flokut ose çdo çovë të bie në ushqim, por mizën që se bie. Pejgamberi ka thënë zhytani pasaj nxirrni dhe gjuni vazhdimisht ushqimin apo. Dhe kjo ditë von ka qenë tallje. Pa. Si me zhytmizën, mirëpo shkencërisht është vërtetuar domosë se kjo është më vërtet praktikë e shkëlqyeshme, apo domosë e vërtetuar se kështu duhet më bëhet dhe shkencërisht apo. Nëse bie miza në ushqim ka se një krah ka helm, të tjerë krah ka antihelm në saj dhe kështu balancohet ajo që është hudhur në ushqim apo. Andaj duhet të më që kjo është sikur se e quajt edhe vetë dëgjuesi ose shikuesi unë, është ves. Dhe ves duhet më largu për tyna. Asa gjuna është me hudë ushqimin në bërlëk, veç përshka kënje, dhe më onë, pjesët caktuar që flok, po, mund me e kuptaj atë nevrin që është ka në këtaj, po duhet më shru nga kjo, duhet më largu. Dhe më onë, për kondër asaj që i vje duhet më hongër. Dhe duhet me luftu në këtë mirë që disë të largohet kjo puna. Tash, pejgamberi ka mësuar se bie ka flotën tokë me marrë, pas me gjujtë. Jo ushqimin, nëse ka, mendoj që është shpërdorim i madh kjo, nëse njëri po di çka duhet gjunë këtë ushqimin, këtë pjatë në shpërdorim do të mos frikë Allahu xhela xhelalu. Po, dhe pyetja e dytë thotë shumë prej vajzave me mbulesë. Po, a di thë esma ose si çfarë? Është sandalla po. Për të qenë këtë tempë, kemi mësuar ka hyrë ditë tek Aisha radhiyallahu ta'ala gruaja e tij, dhe aty ka qenë motra e saj Esma, çika e Ubekrit radhiyallahu ta'ala, dhe ka qenë domthonë moshën madhore, por nuk ka qenë mbuluar si duhet. Dhe pejgamberi më kanë Esma kur femra të hynë moshë madhore, nuk lejohet të shihet përse asgjë pas, ka bërë shejmë i ftyrë edhe kësaj. Dhe me thonë, ftyra saj lejohet më pa dhe duart dhe të shuplakat e sapën. Dhe sa këmbët duhet më mbuluar. Këmbët duhet më mbuluar, pavarësisht nuk përse që është punë vape, nga se e për mbuluar të trupin dhe pa. Për një pjesë këmbë, mëndaj që është ma te për një lejt pakujesie, dhe ndoshta një lloj neglizhencë se sa që është thjesht për freski. Dhe mënej që duhet me mbulu këmbët dhe të ketë frikë Allahu xhelalu ala që të kujdesë për hijabin e saj si duhet. Nga se femra është mbulu për i talat, për azit e së mbulu. Dhe duhet që hijabin të si kurse kam suzu të gjithë xhelalu. Po, në qartë. Dhe të vazhdoj me një tjetër telefonat. Alo. Alo, selamu aleykum. Aleykum, selam. Do të mësoq dhe gjuzve dhe internetisë të fejtë të dame. Djeshtë edhe në mund të radru bashkë me temë në lidhje dhe që ka patë të lidhje me adoleshentët. Po. Mu po mdoko që diçka nga mungon neve prëndëve fjalla dhe fjallia dhe energji pozitive. Dhe më thënë, gëzimi në ndikim tek të lidhje adoleshentët.
edhe një definicion e kom të shka pak shtet, ku është erozion i bashkëpunimit të prindërve, dhe në prindër tjerë që kapitullin përbashkët, arsimimin dhe vetë arsimimin e fëmijëve të qasit të bashku, dhe t'i ngopin me ligjërata, t'i ngopin të me ligjërata, se prindërit nuk t'i mojnë ligjërata fëmijëve. Në cëtu që ju ligjërëj në shtetë, jo vesh kërë të flakë, ju bëjë lakë, po në ngopin ligjërata edukative edhe se sistema dhe serioze. Mandej, që mos po kanë ngopin të ligjërata, të ligjërata është që ala kryesore me të cilën, dhe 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 gotë për gjestali maj lartë të ndorë. E mandi fëmi po përshqenë të ngopën, të ngopën gëzim, apo lëmë të rritë duke shqyuar filma, duke ndëgjuar kongë, duke duke të dodra kompiterisje. Pra, prindet duke të këmullohen së paku nga një orë në ditë të sëjt, të gjëratën të fresta, të sitë të ngopën dhe të serizojnë, një për edhe të gëzojnë, një të për adolescent të vetë. Shumisa për një reksant të Vajber, që mund me antë të Vajberit në të mu grup, një tri familje, 4 familje, 5 familje, dhe bashkarisht i qosme nga një orë në të një që të fingopin të mit me ligjerata. Edhe të shka pata me tonë, dhe kur të ligjerohet, të rizisht e të ndëgjohet të mit. Kur të ligjerohet, tema gëzimi, të gëzua të ndëgjohet. Të titë të palantohet e këtë gjithi të menduarit, serios gëzuar, apo serios mërzitur, atë e ligjërata për të qënë falë funksion parë. Pa. A në kuptu? Pa e qartë. Falenderi shumë për telefonatën tuaj. Aleikum salam. Atër hoqë, shikues cili thotë se është zbehur fjala dhe ndikimi prindërve dhe mungesa e ligjëratave, po ndikon që ata këtë boshlok të mbushin me gjërat të tjera, se duhet krijuar iniciativa për të ligjëruar më shumë fëmijëve. A ka krizë komunikimi në prindërve dhe adoleshentëve, në dejta është për këtë kemi folë, se ka krizë komunikimit. Dhe si duhet me komunikua dhe për këtë kemi bisedu, dhe ligjërata është një formë, jo e vetëmja dhe jo e para se fundi, po është një formë për formët të komunikimit me adoleshentët. Tash, ligjërata qëfar trajte duhet të ketë, a duhet të jetë për shembull me përmbajtje, porosi dhe këshilla dhe i me ndëgju, a duhet të jetë një orë, a duhet gjithë ditë, pasi kjo mendoj që i takon më tepër ekspertëve, që e dinë se deri ku mund të jetë ligjërata e pranueshme dhe kur fillon me kohën e bezdisme. Po. Nga se fëmijët në këtë moshë, ndoshta nuk e kanë ndjesin për të pranuar, po, nga se shkolla ka lodh, kjo ka lodh, ai thotë unë di vetë tash, mos mojtë më këtë ligjërata për shkak të shpreh, ata vetë thonë kë shpreh. Po. Mendoj që kemi të zgjuar kësaj provash. Duhet më qenë të kujdesshëm në këtë drejtim që domthonë mos më e ngarku komunikimin me ato çka mund më qujë dinë bezdisë dhe nevritje pastaj më qenë më tepër imponim çso komunikim. E vërtetë është që duhet këtë mësim, duhet këtë ligjërata më mësu për të ardhmen, për mësimin sigurisht më herët. Po. Don për me evitu ato konfliktet e gjeneratave duhet bëhet të përmes ligjërimit, më thonë që pra vërtetësia, sinqeriteti, kjo vlerë, kjo është kështu, më mësuu, na kena pa ashtu, don sikur të kam thotë dikur mësuar ti atë, po padyshim. Tash ato që tash ligjërat ndaj e zakonshme tupi çajit me kerdhin a dal diku në kerr për bisedojmë, ku e gjon momentin e përshtatshëm, kjo është pastaj mjeshtri dhe aftësia e prindëve që duhet me ditë si më qenë atraktiv dhe të pranueshëm. Kjo është më rëndësi të kuptohet. Po. Do të mirpresim një tjetër telefonat. Alo. Urdhrani. Alo, më mama. Po, më mama. Dashë të përshëndet hoqën. Zoti ju shpërblet, zoti ju jeni moft. Faleminderit, zoti shpërblet, zoti rrojt. Në kom që të shasë, vesh të ashtë të përshëndes hoqën. Në regull, faleminderit për këtë telefonat, a ne përshëndesim juve. Pyesim Rezin nëse kemi telefonat tjetër në pritja, apo do të lexojmë një nga pyetjet për mes mesajëve. Tërë, lexojmë një tjetër pytje nga mesajët, hoqë, thotë një shikus, a ka mundësit nga të regoni, a bënd të falim vitri njëjtë si kurse farzi akshamit, me të njëjta të rekate dhe me të njëjta dovë, thotë. Vitri ka rekate tek, onë, me zakonshme që ka tri rekate. Dhe ka një hadith që djetor kanë më spajtim rëth vërtësisë ti, ku pejgamberi më ka thonë, mos e falni vitrin si kurse e falni akshamin. Mos më apërja suamin. Dhe
për me i këti presimi, disa djetarë kanë bënë një zgjidhje. Me i falë tire qate, po numerikisht, nuk prish pun me këndu që ka këndën, mirë po, disa kanë thonë që në ullin e parë, në qate nësë mësuel farë, ngrejto dhe veç me, me e thy atë përjasimin. Nështë të shumë djetarë tjertë nuk shojnë përjasim, dhe ma në formën që falët akshami, nga se akshami falët me zë dyre qate parë dhe zë dyre qate tretë është pa zë. Dhe ki mundësi vitë me falë tire qate pa zë, ose me falë tire qate me zë. Në këto është një dëllim që bëhet. Vitri e ka duan e kunutit, dhe në këtë rast nuk është pjesë e kunutit akshami, nuk është në akshami kunutit pjesë e ti. Mund tjetë, po nuk është e regullë, si kurse në vitra. Andë jenë disa dëllime që, dhe më honë, vitri përsa mund të falet edhe 5 reqate, mund të falet, për isa akshami së mund të falet. Andë në kanë dëllimet shumë ta që menoj i bojmë me dëllu me zvete. E qartë. Vazhdajmë me një tjetër telefonat. Ka ikur. Lexojmë një tjetër pyetje nga mesazhet. Sot një shikues ka ndonjë vepër që shlyen mëkate të mëdha përveç pendimit. Mëkate të mëdha që janë bërë, po, është kusht me u pendu për to. Mëkate të vogla shlyen, pra të marr abdes, të fal namazin, këto vepra që shlyen. Po. Mirë, mëkate të mëdha shlyen me pendim. Duhet pendim, nga si janë mëkate të mëdha dhe nuk ka ndonjë vepër që mund të shlyen nga jashtë, nëse ato nuk rënon nga brenda. Edhe nuk i rënon askush ndryshe pas duke u penduar me kusht e pendimit. Duke hjek dorë, duke fillimisht keq ardhja, po. Po djen keq pse ke bo, me hjek dorë menjen nga i mëkat. Mos me veprumë dhe domthon me vendos që të ardhmë nuk e bën më kurrë. Këto tri kushte janë pendimi. Pandaj pastaj edhe këtë pendim e përmbledh në fjalë o Zot më fal. Dhe merë fund shtyre këti më kati, inshallah. E kuptuam, shojmë tani nëse kemi ndo një telefonat në pritje. Po, kemi një telefonues. Alo, Ordrani. Selam aleikum. Aleikum, selam. Disa, diska, disa doj, rrëtë kësaj time, ose dhe jashtë të time, nuk e di më po, ta. Po, s'ka problem. Ditëve të fundit Ramazanit, ka që një monologa, si da thëmë, u fleste për edukimin e femrës, për përgjësin e femrës dhe shumë rrës femrës. Ndeshta të pjusë hoxën, a ka mundësi për shembul të jetë në një emision ku fletë shumë për femrën, për edukimin e femrës, për shkak se krejtë këta fëmi, se sot jënë krizë kështë, jënë për shkak se nënat jënë ato që nuk janë të edukunin, nështë kjo faksial e rana mu, nënat jënë më shumë të me fëmija dhe menoj që nasi i femra kena nevoj shumë me eduku, me mësu, për shkak se një fëmi, kër është e nonën, që stilët keq me gjyshen, me vatëpishin, nuk ka edukat ndaj burrit, e shumë tani vjera mendoj që qaj fëmi nuk përfiton kulturas, ku gjë. Menoj që për dhe rësabdim të fëmija, menoj që dhe misione për femra, për edukimin e femrës kishin me konë shumë pozitive edhe kështë fitu nga si femra shumë. Po. Dhe është ta kjo zjata më vonjala, po. Falinderit. Në dojtë që kjo është problemi kryesor të nasi shqiptarë. Pa dyshim ta kemi parasysh këtë sugjerim. Aleikum selam, falinderit për telefonatën. Kështë është nevoja për emision në shtetës për edukimin e femra. Kjo është sugjerim, apo dhe propozim shumë e vend. I mundua me trajtu ko pas kohë, është edhe mënyrë të ndarjo të veçantë tema që kanë bëjmë me gruan dhe përgjithësisht për femër, por nevoja për temën e tema është shumë e madhe. Sigurisht. Po dyshim se ne po flasim për prindin, po, për ballë adoleshentët dhe rëndësinë e pozicionimit të duhur të prindit për ballë adoleshentët. E kur bie fjalë për prindin, është vërtet ata babë dhe nonë. Mirë, po dyshim se nona ka ishin më të madhe në këtë aspekt. Edhe si nën emocionalisht edhe si donë rëndësia nënës në jetë e fëmijë është e pazëvënsushma. Sigurisht. Andaj formimi nënës është shumë i rëndësishme. Unë që nësot, jove që kemi krizë tek formimi nënës, po kemi edhe krizë, mësë më stëmë krizë, s'ka arinë është në formë krizë, po kemi rëzik që femra, gruaja, dhe më thonë, të fillojnë edhe të distansuar nga roli i nënës. Nuk do të jetë nën mamë. Do të ketë roli tjera, jashtë shtëpisë së saj, jashtë familjes së saj.
duke lënë dhe duke braktisë fëmijën në duart e dikujt tjetër. Qoftë rrugës, qoftë kudo që qoftë. Dhe kjo është rrezik. Nuk po them me u mbyll gruaja në shtëpi, le të punon. Kjo është çështja e saj, mirë po me prioritete. Do të kuptoj se ka prioritetin e saj, dhe ka obligime. Dhe gruaja i duhet shoqërisë në çdo aspekt. Por mendoj se më shumë ti duhet se nën. I duhet gruaja shoqërisë edhe në këtë vend punë edhe atje, gjithsesi duhet. Mirë, më shumë ti duhet se nën. Në qoftë se gruaja nuk punon në vend caktuar, ka kush e mund këtë bashkëpunë. Do të jesëm pak mungu keq, ama disi mungu është bashkëpunë. Por qoftë nëna e shon gruaja e shon pozicionin e nënës, kush e nxon atë vend? Wallahi kurkush. Nuk mund më të bëj nën kurkush. As kush të më bëj poshtë nënës. Andaj roli i saj është pazvendësueshëm, është me rëndësi shumë që kanë jetë formuar për të formuar pastaj edhe gjenata të arrim si duhet. Po. Atëherë hoz kjo një kosisht ishte telefonata dhe pyetja fund për emisionin e sontëm. Faleminderit që edhe sonte ishte pjesë e këtij emisioni. Faleminderit për teve gjem dhe gjithë shikuesve, do të ishte shumë lehtë dhe besoj që të takojmë në të ardhmen që trajtojmë edhe për rrugë të tjera interesante inshallah. Patyshim. Atëherë të ndërruar të shikues, këtu e përmbyllim emisionin e sontëm. Inshallah do të takohemi javën e ardhshme në po të njëjtën ditë, po të njëjtën kohë. Deri atëherë, selam aleikum dhe mirupafshim. Mm-hmm. Mm-hmm.